Banshmëria institucioneve të shërbimit civil, pavarësia e gjyqësorit dhe korrupsioni vijojnë të mbeten ende çështje shqetësuese për vendin tonë. Kjo nënvizohet edhe në raportin e miratuar nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës për Shqipërinë. Kjo e fundit ka përshëndetur progresin arritur deri më tani, por nga ana tjetër nënvizon shqetësime serioze në lidhje me reforma të rëndësishme në vend, të cilat janë vonuar ose ndikuar nga kriza e thellë politike pas zgjedhjeve të përgjithshme të vitit 2009. Në zgjedhjet lokale të 2011-s dhe në një mas më të vogël nga zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2013. Kështu, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës inkurajon një ndryshim qëndrimi dhe forcim të kulturës së bashkëpunimit nga palët kryesore politike në vend, duke bërë thirrje opozitës të mos bojkotoj punën e parlamentit, ndërsa nënvizon se edhe shumica në pushtet të mos përdor shumicën e saj për të anashkaluar opozitën. Përveç kësaj, një vend të rëndësishëm në raport zë edhe ligji për shërbimin civil. Mosbatimi i ligjit dhe ndryshimet e personelit në një shkallë të gjerë janë tregues për politizimin e këtij shërbimi dhe përpjekjeve për ta vënë atë nën kontrollin e një partie, thuhet në rezolutën e KIE. Ndërsa sa i takon luftës kundër korrupsionit, Asambleja u bën thirrje të gjitha forcave politike në Shqipëri të tregojnë vullnet në zbatimin e një strategjie koherente dhe efektive. Korrupsioni i vazhdueshëm dhe i përhapur në shumë nivele të jetës shqiptare minon zhvillimin demokratik dhe socioekonomik dhe është një shqetësim shumë i madh për Asamblen, thuhet shprehmish në raport. Asambleja e Këshillit të Evropës shpreh keqardhje edhe për zhvillimet e fundit të cilat vunë në dyshim pavarësinë e inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive. Një tjetër shqetësim është edhe mungesa e pavarësisë së sistemit gjyqësor, ku sipas asamblesë sistemi vijon të jetë ende nën presion politik. Kështu raporti bën thirrje për reforma urgjente konsensuale gjithëpërfshirëse, qoftë edhe ndryshime në kushtetut.